5 persona të akuzuar për tentativë vrasje pas të shtënave pranë mejer të Belgjikës janë arrestuar nga policia. 5 personat e përfshirë akuzohen për tentativë vrasje, pasi u bën pjesë një përplasje me armë. Mediat e huaja raportojnë se janë përplasur një grup i Brukselit, si dhe 2 shqiptarë, ndërsa të gjithë personat aktualisht ndodhen në burg. Zyra e prokurorit publik të Antwerp njoftoi zyrtarisht të premten pasdite se të 5 të dyshuarit janë vendosur në urdhër arrest. Nga përplasja, 3 mbeten të plagosur, të cilët u shtruan menjëherë në spital, pasi morën plagë me armë zjarri. Pasi kanë marrë mjekimin e nevojshëm mjekësor, të gjithë personat janë futur në qeli, në pritje të vendimit të procesit gjyqësor. Nuk dihet ende se cili ishte saktësisht qëllimi i takimit mes dy shqiptarëve dhe grupit të dyshuarve të Brukselit. Gjatë hetimeve të mëtejshme, u gjet një sasi kokaine. Megjithatë, ende nuk dihet nëse kjo ishte arsyeja pse dy grupet kishin rënë dakord për t'u takuar. Sa kaq, bëhet me dije se disa nga të arrestuarit kanë të kaluar kriminale në Belgjikë.